Transferimi i pushtetit politik nuk i prek. Pavarësisht nga pikpamjet e qeverisë dhe kryeministrit të ri, presidenti Nishani u kujtoi krerëve të disa prej institucioneve më të rëndësishme në vend, se ata janë të pavarur nga ekzekutivi. Si institucione të pavarura, duhet të mos përfshihen nga perceptimi i inercisë së transferimit të pushtetit politik. Qeveria dhe kryeministri i ri mund të kenë pikpamjet e tyre për raportin që do të vendosin me këto institucione, apo dhe për mënyrat e koordinimit që mund të kenë me ju. Por baza e punës së përditshme të këtyre institucioneve është krejtësisht e përcaktuar ligjërisht, e pavarur institucionalisht. Në takimin me guvernatorin e Bankës së Shqipërisë, kreun e prokurorisë së përgjithshme, atë të kontrollit të lartë të shtetit, nën kryetarin e Këshillit të lartë të drejtësisë, drejtuesen e Inspektoratit të lartë të deklarimit të pasurive dhe drejtuesin e Gjykatës së Lartë, kreu i shtetit kërkoi prej të pranishmëve që të mos kenë frikë nga revanshi politik. Do të ishte e dëmshme dhe kundërproduktive stepja apo dhe frika ndaj ndonjë revanshi që mund të mendohet. Kjo gjë s'duhet të ndodhë, jo vetëm për dignitetin profesional dhe shtetëror që ju dhe institucionet tuaja përfaqësojnë, por kryesisht për atë rol të madh të garantit ligjor, ekonomik e kontrollues që institucionet tuaja kanë në shërbim të qytetarit dhe demokracisë shqiptare. Presidenti Nishani kërkoi që puna në këto institucione të vazhdojë normalisht, sidomos me reformat e nisura. Reformat strukturore që janë nisur e që janë në vazhdim e sipër, ato që janë të miratuara dhe të bashkërënditura dhe me komunitetin ndërkombëtar, ato që kanë të bëjnë me digitalizimin dhe informatizimin e sistemit të drejtësisë dhe të prokurorisë, ato që kanë filluar tashmë të japin frutet në transparencën e sistemit dhe sidomos në rritjen e konkurencës dhe vlerësimit të pjesëtarëve të sistemit tonë të drejtësisë, nuk kanë asnjë arsye të ndërpriten e të mbeten në pritje. Nishani këshilloi që kërkesave të politikës, institucionet kushtetuese të përgjigjen me korrektësi, por pa u ndjerë të sulmuara. Por kryesisht për atë rol